Dhe ka pasur tha, që e në ven emanetin, aje që ta ka besu një përgjësi, që e në ven, e mos e tratha atë që t'ka trathu. Dhe më honë, nëse dikur s'ka dalë fjallë, ti dhe linë fjallë. Nëse dikur s'ka kry qështë duhet, ti kry qështë duhet. Nëse dikur s'ti, nga se ti kisë dhe tua. Një njëri e kishtë ngacmuar shumë Jahja ibn Muadh, shumë keqëp. Edhe një randë. Nëse kry ju shmangë, që pashë, hegjërën, ju shmangë, u lagu pëj tijelë. E i thënë disa, se s'pja këthëm, një dy fjole kësha thonë, më dha që se kësha lomë pëja thonë. E po? A i tha, Jahja ibn Muadh, këj djetarë, që ka tha? E pse atëherë këm lip dhije? Veç më të përbosi që kjo pëtëm. Unë pse këm lip dhije pëtëm? Mos më ranë që së nivelli, se për më ranë që nivelli, unë s'këm pasë anë i të këtë shkëm e kryo pëtëm. Unë këm kërë shkëm më të përbosi qështët. Përndaj e që dëshme do njerëz që, apo, me shkollat në alta, bëhen si ata pa shkollë. E pse ke kry shkollë, Allah? Sjellë në kaqë ashtot, lakmin e kaqë ashtot, pangopsin e kaqë ashtot, mashtimin e kaqë ashtot. Apo, ku është shkolla? Letër, diplom, qka është shkolla? Qka mësimi? Përse, aje që e bën dalimin në sjellje, në shërbim, në sakrifis, në gjithë shkap. Ndë Allah po e thotë, ti ki dalim për t'yne. Nëse ti je i namazit, ti i përmendis Allahot, ti i udhëzimit, ti i dhikrit, ti i kësajti, kjo e bën dalimin. Ama momentin kërë na kemi shkëputje, po, namazin është obligim, unë e kry namazin, po, edhe agjerimin e dhikrit Allahot, po, ama kërë e situata, ja Allah, unë jëmë qështu që mësune me konë, ku e dalimi? Ku e dalimi së ti si muslimanti që muslimon, ku e dalimi Allah? A vrej e dalimi? E pa Allah që të dhëtë hegjre në gjemila, ti lërgohë për tyne, kërë kërkan situata, mësu përzime ta, në aspekt në shtyrjeve, kacafytje, mos u mërdi me tafto. Ama këtë këtë e bënë? Bënë e bukur, bënë mirë burnore. Ama jo, për shambull, me i largu, e pastaj atje mas dere me thonë, kështu i thonë po, a po, ja thuje, ja heshte. Kjo është e mira, mirë po, besimtari i largohet, e pastaj thëtë, pastaj, për shambull, gjithë shkët me kënë e bukur. Edhe kur t'ja falë dikujt, ja falë e mshilë, a mu ja falë e tani, ja për t'a bo halal, elhamdullna për tënë. Pse e përmenë, Allah? Pse e përmenë? Pas taj, për shambull, njërat e ndryshme perfide, që njëri të tentën me e eliminu kundështarën, a tënë. Duke, umunu këtë me e bonë në forma të hjeshuara, të zbukuruara. Pra, me përgojim, dhe me eliminu duke a shpërfaqit metë. Pastaj e thotë, vallaj se kom për gjibet, ama të dhaq bo bejt, dhaq mos bo bejt, gjibet i kon regullë në vetë, a përgojim e përgojim, a për shamun se dikush thotë, vallaj së për raj, e rranë. Kjo vallaj tash, a e bën rranë në vërtit? Kjo se bën a jetë rranë, veç vallaj të një ashton gjyra në ma shumë se ke bo bejt, am tërë. Vallaj së përdu me përgoju, e përgojen. Qëfar kuptimi ka? Pse më bëmbe, pra? Njeti nuk e ndryshojnë haramin, apëtëm. Përgojimi dhije qëka është, apëtëm. Dhe nuk lejot përrejt në rrasë shumë specifike. Kur s'ki mundësin me arrit një... Pra më thonë dikush që i t'ka bozullëm. Ti t'u shumë nku dikun. Filojmë ka bozullëm, pëse po më përgojan. Po pëse po më zullëm. Unë qyshme kvit drejtën tem pa u nku, në smoj. A ne këtu përgojimi, po mëne e ko veqe e kam një përgojim, se nuk ka përgojim. Mirë, po në esensu në danu, apë. Për vjenë edhe mirë përfit, apë. Kjo sërë gjemile, kjo nuk është largim, kjo nuk është mongje bukur, Allah tha. Po sëbirë, bukur, basabër, edhe shmangu me ty një mjërë të bukur, apë.